Disiplina trondit Partizanin në finalen e sezonit. Bruno Telushi dhe trajneri Skënder Gjegan të shkojnë në momentin kur të kuqve ju duhet të mbyllin formalitetin titull. Si mes fushori, ashtu edhe trajneri vuajnë pasojat e momenteve të tensionit në barazimin 1-1 me Laçin. Më i rëndë dënimi për Bruno Telushin që është ndëshkuar me 4 ndeshje pezullim për sjellje jo sportive ndaj gjyqtarit kryesor Emirjon Sino në fund të takimit, duke humbur në mënyrë të sigurt jo vetëm transfertën e kësaj të shtunë me ish skuadrën e tij flamurtarin, por edhe derbin me Tiranën, duke qenë se edhe nëse klubi vendos t'i konvertojë në gjob gjysmën e mbetur të dënimit, do t'i duhet të shlyejë më parë paraprakisht gjysmën e parë në ndeshjet në fjalë. Ndonjë fjalë më tepër në drejtim të gjyqtarëve i ka kushtuar dhe tekniku Skënder Gjega, që për protesta ndaj zyrtarit të ndeshjes ndëshkohet me 2 ndeshje pezullim, por gjithsesi për trajnerin mund të thuhet të paktën gjysma e të keqes, pasi Partizani me siguri pasi të shlyejë gjysmën e dënimit në ndeshjen e flamurtarit, do të paguajë për ta patur në stol për një nga takimet më të rëndësishme të vitit, derbin me Tiranën. Për sa i përket strategut të Partizanit në rrugën drejt titullit, vlen të kujtohet se ky është dënimi i parë që merr Skënder Gjega. Një teknik i spikatur për gjatë gjithë sezonit për vetëpërmbajtjen, racionalitetin, sjelljen shembullore dhe korrektësinë e tij. Vendimet e disiplinës vinë si një goditje për Partizanin në një moment kritik, duke rënduar disi atmosferën pas dy barazimeve në dy ndeshjet e fundit, por objekti disiplinorit nuk kanë qenë vetë.